30 vjeçari Klaudio Çobaj, autori plagosjes së nënës së tij, doli këtë të shtunë përpara gjykatës së Fierit, duke pranuar krimin e duke kërkuar vetë që të dënohet maksimalisht për veprën e rëndë. Ndërsa u shpreh i penduar për krimin, Çobaj tha në gjykatë se e kishte qelluar të ëmën në kushtet e rënduara psikologjike. Prokuroria kërkoi lënien e tij në burg pa afat, mas që është vendosur dhe nga gjykata. Ngjarja e rënd ndodhi më pes korrik në Dukas të Patosit. 30 vjeçari Klaudio Çobaj në gjendje të dehur u konfliktua me nënën e tij Donikën e më pas e qelloi disa herë me thikë duke i shkaktuar plagë të rënda. Dëshmitarët pohuan se gruaja 50 vjeçare u hodh nga balkoni i katit të dytë, por i biri e ndoqi dhe vazhdoi ta qellonte. Pak orë më vonë ai u arrestua nga policia, ndërsa nëna e tij përfundoi në spital. Seanca e kësaj të shtunë është zhvilluar pa palën mbrojtëse, pasi avokatët që nga data 8 korrik kanë bojkotuar jo vetëm seancat gjyqësore, por edhe masat e sigurisë.